Banka e Shqipërisë forcon pozitat e saj mbi bankat e nivelit të dytë. Ajo përmes një projekt ligji të depozituar në Kuvendin e Shqipërisë, qartëson rregullat e reja të ndërhyrjes në situata falimentimi të mundshëm të tyre. Krizat financiare si ajo e vitit 2008 që përfshirë kryesisht bankat greke, synohet të shmanget përmes këtij projekt ligji për rimëkëmbjen dhe ndërhyrjen e jashtëzakonshme në banka. Ky ligj jep mundësi Bankës së Shqipërisë të marrë në kontroll situatën dhe të shpëtojë depozitat e qytetarëve në rastet kur rrezikohet stabiliteti financiar i ndonjë prej bankave të nivelit të dytë. Peshën kryesore për të përballuar situatën, ligji ja ngarkon së pari aksionerëve të bankës dhe pas tyre kreditorëve. Projekt ligji parashikon krijimin e një fondi me kontribute kryesisht të vetë bankave, i cili synohet të konsolidohet në disa vjet dhe në rast të një rreziku në përputhje me kushtet e përcaktuara në projekt ligj, të përdoret për të shpëtuar një apo disa banka. Ky fond do të administrohet nga Agjencia e Sigurimit të Depozitave, ndërsa instrumentet e përcaktuara në ligj i japin mundësi autoritetit të ruajë në mënyrë të pandërprerë pranimin e depozitave, kryerjen e transaksioneve të pagesave, duke shitur pjesët rentabël të bankës kur është e nevojshme për të mbuluar humbjet. Por nga ana tjetër, vetë bankat janë të detyruar të hartojnë një plan shpëtimi periodik dhe për këtë duhet njoftojnë Bankën e Shqipërisë. Në rastet kur mjetet financiare të bankës së nivelit të dytë vlerësohen prej autoritetit të ndërhyrjes së jashtëzakonshme si të pamjaftueshme, atëherë mund të kërkohet një hua nga buxheti i shtetit dhe masa e kësaj huaje do të garantojë qëndrueshmërinë e sistemit financiar. Ky projekt ligj është hartuar në asistencë me ekspertët e Bankës Botërore të FMN dhe është diskutuar dhe me sektorin bankar në Shqipëri.